Një çështje në fakt e cila ka qenë kryefjale kësaj jave që po lëm pas, abuzimi me tenderin e rrjetit të ujësjellësit, ka prangosur kryetarin e bashkisë së Bulqizës, Lefter Allën, dhe bashkë me të edhe 10 persona të tjerë mes tyre zyrtar të bashkisë. Arrestimi i tyre është bërë me urdhër të SPAK pasi bëhet fjalë për një tender rehabilitimi ujërave të zeza në lagjen e vjetër të qytetit të Bulqizës që ka vlerën e 3 milionë eurove. Oficerët e BKH-s kanë sekuestruar dokumenta dhe kompjutera në bashkinë e Bulqizës, si dhe janë kanë ushtruar kontrole edhe në banesën e vëllait të kryebashkiakut. Do ta diskutojmë më gjerësisht këtë ngjarje me deputetin e Partisë Socialiste në atë zonë, zotin Lavdrim Krashi, të cilin e kam në një komunikim Skype. Zoti Krashi, faleminderit që jemi së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Fillimisht do doja një koment nga ju sa i përket kësaj ngjarje që duket se ka tronditur jo pak pozitat e Partisë Socialiste atje në Bulqiz, por jo vetëm, do shta edhe këtu në Tiran, në qeveri. Përshëndetje, falenderit. Atëherë, në përgjigje të pyetjes tuaj, natyrisht kjo është një ngjarje që në radhë parë askush nuk gëzohet kur ndodhin ngjarje të tilla. Nga ana tjetër, për mua si përfaqësues, si i zgjedhur e saj zone, është shumë e rëndësishme që drejtësia të bëj punën e saj, krejtësisht i pandikuar nga politika, pavarësisht se një në rasin konkret kryetar bashkie apo çdo lloj funksionari tjetër i cili ka ardhur në drejtimin e bashkisë në këtë rast apo në punë të tjera për të qenë një shërbëtor publik dhe jo një abuzues me fondet publike. Në këtë rast BKH-ja dhe SPAK-u kanë menduar që ka informacion të mjaftueshëm që mund të që ka nevojë për hetime më të thelluara sepse dyshohet për shpërdorim të detyrës dhe abuzim me fondet e bashkisë. Kjo është për të përshëndetur në fakt, nëse më pyet opinionin tim, për arsye se thash duke ndarë pjesën njerëzore, humane nga pjesa asaj që çfarë kërkon qytetari. Qytetari thjesht jo vetëm Bulqizën e Dibër, por në të gjithë Shqipërinë kërkon drejtësi, dhe drejtësi do të thotë që ligjet veprojnë njësoj tek të gjithë njerëzit, pavarësisht nga posti që ai ose ajo mban. E kuptoj, zoti Krashi, në fakt nuk ka qenë rasti i parë që SPAK ka goditur nga radhët e Partisë Socialiste, zyrtar, kryebashkiak, apo edhe në nivel ministrash. E dëmton ky fakt Partinë Socialiste në zgjedhje dhe në fakt edhe një pyetje tjetër sa i përket arrestimit të kryebashkiakut, ju keni patur indicje se diçka ndoshta në bashkinë e Bulqizës nuk po shkonte siç duhet dhe se kryetari i bashkisë, zoti Alla, ndoshta ishte duke favorizuar dikë, ju si deputet i zonës, strukturat atje, duke qenë se jeni të angazhuar? Tani ta fillojmë nga pyetja e dytë. E fillojmë nga pyetja e dytë, po. Po, unë nuk kam pas absolutisht asnjë lloj indicie. Unë bëj detyrën e deputetit. Dhe detyra e deputetit nuk është detyrë e një personi i cili merret me organet e drejtësisë. Në fakt, unë jam njëri për atyre deputetve i cili me sinqeritet po të mpyesësh, nuk e kam idenë se kush janë drejtues të institucioneve të drejtësisë, sepse realisht që nuk më interesojnë fare në emrat. Për mua si deputet dhe si zgjedhur i popullit, është e rëndësishme që organet e drejtësisë të veprojnë. Dhe unë asnjëherë nuk shkon në përmendje që të aplikoj presion të natyre të caktuar që drejtësia të veprojë këtej apo ande. Fakti që, si që përmendët ju në rasin konkret, është arrestuar, është nën arrest, në masën e arrestit kryetari i bashkisë së Bulqizës, por mund të ketë raste të tjera më përpara, mund ndodhet edhe më mbrapa. Për mua ajo që është rëndësishme është që mesazhi që jep drejtësia përballë qytetarëve shqiptar, taksapaguesit shqiptar, taksat të cilat paguan për të paguar edhe kryetarët e bashkive, edhe deputetët, edhe ministrat, edhe litrat apo antarët e parlamentit të partive opozitare, janë taksat e qytetarëve shqiptar, por do të thotë që ata duhet të përdoren me drejtësi. Dhe në raste kur ka keq përdorime apo shpërdorime të fondeve publike, drejtësia duhet të veprojë
krejtësisht e pavarur dhe pandikuar, pavarësisht se janë të Partisë Socialiste sot, nëse mund të jenë partive të tjera, e rëndësishme është që të veprojë drejtësia dhe para ligjit të gjithë qytetarët të jenë barabartë, pavarësisht nga detyra apo përgjegjësia që ata kanë. Zoti Krashi, në fakt ju thatë se është një veprim për të përgëzuar nga ana e drejtësisë, një të ngjë e konfirmon edhe kryeministri Rama dhe madje qoftë në këtë rast apo edhe në raste të tilla të ngjashme ka ritheksuar dhe ka nënvizuar fort se përgjegjësia është personale sa i përket këtyre personave, antar të strukturave të partisë, zyrtar publik, ministra, pjesë e kabinetit qeveritar që kapen në abuzime flagrante, le të themi, apo edhe në shkelje të hapur të ligjit. Por, duhet theksuar se këto raste nuk janë raste sporadike, pra le të themi arrestimi i kryetarit të bashkisë Bulqizës, zoti Alla. Unë në fakt dua të rikujtoj disa prej tyre. Ka qenë rasti i Sajmir Tahirit, ministër i brëndshëm i dënuar për trafikim të lëndëve narkotike. Arben Ameta, zëvendës ministër i cili është nën hetim. Valdrim Pietri, kryebashkiaku i Shkodrës, i larguar nga dekriminalizimi, po ashtu nga radhët e Partisë Socialiste. Agim Kajmaku, kryetari bashkisë Vorrës, ndjes i larguar për dekriminalizimin dhe i arrestuar për trafik droge. Fatos Tushe, një tjetër kryebashkiak i dënuar për korrupsion. Lefter Koka, ministri i Mjedisit, Alqi Blako, deputeti Partisë Socialiste, ndërkohë së fundmi, vetëm sot, një tjetër kryetar bashkie ka shkuar në spak për të dëshmuar. Çfar do të thotë kjo për Partinë Socialiste? Gjithë këta emra pra që unë përmenda, nuk do të thotë se dikush politikisht dhe nga ana morale duhet mbaj përgjegjësi për këta individ që janë pjesë e një familje, të Partisë Socialiste apo edhe të qeverisë së kryeministrit Rama? Atëherë, për mua, ajo që do të thotë është që më në fund, pas 30 vitesh abuzime të vazhdueshme nga politikanë të zgjedhur apo të emruar në Republikën e Shqipërisë, ka ardhur koha që si rezultat i reformës në drejtësi të cilën të gjitha partitë politike me apo pa dashje e votuan, por dikush ka qenë më pro, dikush ka qenë më pak pro. Partia Socialiste, unë jam krenar si antar i Partisë Socialiste, por dhe si antar i Parlamentit që përfaqësoi Partinë Socialiste, jam krenar që Partia Socialiste e ka mbështetur fort dhe ka qenë realisht në krye të reformës në drejtësi. Në rastin, të gjitha rastet që ju i përmendët janë reale, por për mua do të thotë që drejtësia punon e pandikuar fare nga politika dhe kjo është ajo që ne kemi dashur që t'i japim drejtësisë. Dhe për mendimin tim, edhe ngjarjet e fundit, këto të fundit nuk e dija, kryebashkiaku i Krujës, që është thirrur nga spak, është krejt normale. Tani, shiko, duhet të jemi realist. Nuk mendoj po sa normale është që një kryeministër mos të mbajë përgjegjësi, zoti Krashi, politike, morale për personat që le të themi janë në këto funksione duke përfaqësuar Partinë Socialiste dhe qeverinë e tij. Shiko, tani kryeministri ose një parti politike, alo dëgjojmë? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Kryeministri dhe një parti politike, kur zgjedh kandidatet e saj për të përfaqësuar në zgjedhje, patjetër që ka disa formular për të mos hyrë në detaje, por janë njerëz që duhet të jenë njerëz me integritet, njerëz që të kenë logos, që të thuat se kush janë, njerëz që të kenë pasion për punën që do të bëjnë dhe njerëz që të kenë etik në punën që do të bëjnë. Dhe nëse gjatë rrugës dalin njerëz të cilët nuk janë as me integritet, nuk kanë logos, nuk kanë pathos, nuk kanë ethos, etik në punën e tyre, atëherë më vjen keq. Ata nuk mund të jenë shërbëtor publik, aq më pak shërbëtor publik të një partie të madhe siç është Partia Socialiste. Unë e kuptoj çfar doni të thoni ju, e kuptoj standardin në Shqipëri, e kuptoj edhe standardin në Perëndim. Për fat të keq këtu për 30 vite është reale kjo që them unë që kanë vegjetuar njerëz jo me shumë integritet në politikën shqiptare. Dhe është, mendoj unë, ose duhet besoj unë, dhe është dhe një nga arsyet që unë kam vendosur për të rikthyer në Shqipëri, që po pastrohet. Ashtu si që është pastruar, jo totalisht, e kuptoj unë, sistemi drejtësisë, ashtu të
pastrohet edhe qytetarët apo ato njerëz që vendosen që të jenë shërbëtor publik. Mos të harrojmë që Shqipëria është ndoshta nga vendet e rralla e sigurt në Europë, por ndoshta edhe vend edhe për kontinente të tjera ku percepcioni publik është që ata që janë të zgjedhur publik, deputet, ministra apo kryetar bashkish, janë ju takon që të jenë shumë të pasur, që të kenë makina të mërësisht të shtrenta, që të veshin roba jashtëzakonisht të shtrenta, dhe ne i dim shumë se kush janë pagesat publike. Në fakt, edhe një antar i parlamentit britanik nuk është në gjendje, apo një kryetar bashkie në një vend të bashkimit evropian nuk është në gjendje për të pasur një jetë luksoze që e jetojnë disa njerëz, duhet të jemi realist. Dhe pikrisht të po tregon dhe kjo kohë. Ka gati 2 vite, 2 ose 3 vite që reforma drejtësie tash ditë për ditë po formsohet edhe po forsohet edhe më tepër dhe po jep shenja në fund fundit që është e pavarur. E pavarur nga partia që është sot në pushtet, që është Partia Socialiste. Në fakt mund t'ju themi fakt shumë të thjesht, un jam deputet i Partisë Socialiste që përfaqësoj edhe zonën e Bulqisës. Un e kam marr vesh nga televizioni faktin që zoti Alla është nën arrest. Nuk e kam marrë vesh nga asnjë lloj burimi tjetër. Bile un kam pas një takim me qytetarët e Bulqisës ditën e hënë ku ishte i pranishëm dhe zoti Alla. Dhe është krejt normale si zgjedhur i atij populli edhe ai të ishte në atë takim. Nëse do të më pyese mua që nëse un do të kisha ndonjë indicie që gjëra të tilla mund të ndodhin, që zoti Alla mund të akuzohej për korrupsion apo për abuzim me detyrën edhe mosbarazi në tendera publik, pa tjetër që unë nuk do të kisha shkuar, sepse unë nuk asocioj veten me njerëz, me qytetarë të cilët janë nën në gabuar të ligjit, më vjen keq. Por nga ana tjetër, do të theksoj tek çështja e fundit, të lutem çështja e fundit, që unë jam i parimit që gjithkush mund të akuzohet për diçka, por qytetari, pavarësisht nga pozicioni që ka, është i pafajshëm deri në momentin që ai provohet i fajshëm nga gjykata. Kështu që për mua Lefter Alla është akoma një qytetar i cili është nën hetim dhe në përfundim të hetimeve gjykata do të vendosë nëse ai është i fajshëm apo jo fajshëm. Unë nuk mund të përdor një studio televizive për të thënë që ai është fajtor. Zoti Krashi, dhe një pyetje të fundit, po shkurtcemi në fund të minutazhit, ju lutem. Zoti Alla ishte në plan për tu rikandiduar për zgjedhjet e 14 majit, për të rikonfirmuar si kryetar bashkie? Këto nuk mund ta them, sepse kjo nuk është diçka që vendos deputeti i zonës, deputeti ka rolin e tij, drejtuesi politik i qarkut. Nga diskutimet paraprake, le të themi. Pa tjetër që ka qenë një emër i cili është diskutuar, por nuk është një emër i cili ka qenë vendosur që do të jetë se zbën kandidati i Partisë Socialiste në zgjedhjet e 14 majit, për cilët unë duat që ta përdor 10 sekondat hapsirës tuaj për t'i qetësuar sa do pak të gjithë qytetarët e Bulqisës, se pavarësisht se çfarë ka ndodhur, Partia Socialiste është pa aq e fortë sa ç'ishte dje, sa ç'ishte partie, ne punojmë ditë për ditë me qytetarët dhe do të zgjedhim një person i cili të ketë integritet, një person i cili të ketë logon e tij ose të saj, një person që të jetë me pasion për të shërbyer qytetarëve të Bulqisës dhe që të ketë etik për të punuar më së miri për qytetarët e saj. Zoti Krashi, ju falenderoj për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me